Po. Ka sillet. O ka sillet. Ka sillet, muhabeti, ha. Cili numër ro, Leo? Qysh unë me dita? 21 e kuqe. Hajde, Santi. Ku me specës që kjo, Leo? Ku mo, bre? Hajde, më nëse. Unë e pim sheli sytë se s'po du me një kërgjo. Jepi, Santi? A të ka ngacmu najherë naj fanse? Fanse do me thonë femën fanse. S'foli une. Jo, ty s'pyti të mu. Vallaj, s'po di qa me thonë. Po, a? Ose qështu që, a din ka herë, a din që kështu, po i... A din... Po menon në rrjetet sociale që të ngacmojnë. Qysh po menon, a me më shkru, a me... A të ka nguc najherë, ndash në rrjetet jo, sociale. Normal që më ka nguc, ajo dihet pse. Ju më dërë kjo djali, kjo vish m'ja knu një kongë, ju me nguc. Po. Kjo ta desh femnën me një strof, me refren. Vesh kur të sheje, tu i gjujt një Me refren shta thonë, Gramozi. E pisa që ishin edhe këta. A shkojna me dytën? Sot jemre, hajde. E mëre Leo, të kom thonë që kina më knoq. Po e di, më në, s'kam, nuk e kam. Lesu në e këshyri. Hajde, këshyri. Hajde, ose lema mu. Hajde, dremo. 35 e zezë. A, që të zezë. Mo, bre, jo, jo. Please. Jo. Hajde. Oh, mo. Hajde, hajde, po, po, e gora, hajde, shkoj. Apo na tregon dëshirën tonë ma të madhe në jetë? Dëshirën? Qa me thonë me ti, Santi? Shumë ngusht. Qa me thonë, bre? Po qka po të bjerë mendi, qka se ti si e pjatën me që lipshëm? Ja, Po të? Në është tani duet me dikon. A. A, s'ta kom vrasë ta, ba. Pse po fol, bre, pse po fol. Dëshirë ma të madhe në jetë. Kom shumë dëshira së në janë. Po... Si krejt. Si krejt. Po, edhe. Edhe për kohën kom... Dëshira ma e madhe, do me thonë jetë është me hec ato që e kom nis, mos më dorëzu kurrë edhe se tash fundi botës nuk ka, nuk janë veç këto mundësi që i kom tash edhe që pres ma shumë, pres shumë e ma shumë, edhe O, s'po di bre qa me thonë, se... Hiq boll e tha. Mu ka... Do me thonë, që to që ke nis, mos me nalë, mos me nalë kurrë. Mos mu dorëzu kurrë. Çka do që të vjen pi Zotit, Dëshirë ma të madhe. mirë se vjen. Bravo të koftë. E sa i përket për duet, mos më vet edhe njerë se të na foli. Po, Zotin! Po vallaj foli. Hajde dhe tretën. Çka? Hajde, Për duet, apo do me të përgjithë? Qesh tash me sillin e këtë të kallzoj. Jo, se nuk vjen ajo. S'vjen. Tjetër sen. Tetë e zezë. O, që edhe ma e... Edhe ma e zezë. Me cilin këngëtar kishe pas dëshirë me bo duet? Me qëta që që në komë. O, sa të madhe paske, sensin e humorit. Jo, e tash du mu lidhë diçka të që ky sensi humorit. Hajde. A di bisin a i ke zgatë vesh dhe sa e ke qitë? Qa u ka do me bo, thesha o vlla. Qka ko me dol mas asaj, mas qati reshtit? Po des, kejt e kanë menu që Jo, a dim pse, tash, unë e kom një kritik pak, jo të ti direkt. Po të shumë komentues, për shembull që i shohin, a din edhe krejt që ata komentues që shkruajnë për shembull, jo është degenerim, është qa me thonë unë. Qa është? Krejt që ata e ngojnë. Krejt që ata e ngojnë, bravo, që është është? Bile, sot për sot, normal, është një kod etik, ajo kuptohet, se tash, po tash muzika, pak edhe është, ka ndryshu. Ka ndryshu. Ka ndryshu pak. Që du me ta spjegu, mos me të marrë dhe shumë kohë, e kom pas një kongë, Po. te Nurteli. E kom pas bo në 2022-ën, mos gabofsha, se qëtu shumë kongë, po kom edhe po më përzihen edhe ka edhe Po, dhe edhe vjetë, që ashtu. E kom pas një kongë quhet Dashnia Vjetër, edhe refrenin e kom pas për shembull ama, edhe ju mënalë 2 sekonda, strof, ama, forcën ama. Kom thonë. Do më thonë me një pauzë aty. Me një pauzë, apo din, e kom lonë nën, shtu nën... A, pisi Po që ato nuk e kemi... Ama jo me një pauzë. Ti jo me Nuk e kemi bo, ato po de, ato nuk e kemi bo kështu me nej farë, me nej farë qëllimi. Qëllimi, kështu, jo, po. Po u lidh, a din, qashtu u lidh teksti, do me thonë tekstualisht. Tash për shembull ka plot kongë. Edhe një pjesë të muziku që e përmenin një ditë që e ndëgjova që e ceke. E ceke dhone, se dhe ajo po, konë, bo, du me thonë, a i pari e ka bo. Po mas pari. Po ta unë kësha pi Po, raki. Edhe nuk u reagu. Nejse, ka pas në TikTok... Komente, kësi zena, po të qashtu. Komente, ka pas, a din, normal, i kom lexu, se tash që ngova i lexoj krejt. A do me të kallzu që shka ndodhë, që tu ka qenë Xhemilja ku je ullën ti. Edhe e kena pyet me kon ki qef me bo duet, ka thonë me Sinan Vllasaliun, thash, Ah. pse s'pe, a i ke thonë era, a din, tha, ku mi thonë atina, kur tim ke refuzu, tha, para mënuaj. E pa të thonë ty heq. Edhe qështu u koni farë pështjellimi, Po, e mund ka shkujt i kunaj Facebook, a di që, e mund ka shumë keq që më thonë, kur të kini projekt, më Po, thonë, qashtu edhe ti. Une... Edhe mos e pas ti projektin, unë e ko me bo. Edhe kime him me mund kongë. Po, Ama kena me bo një... Amo... Kena me bo një që na shkë ka hije me piano, me një aranjment të mirë, me një orkestrim të mirë. Po, valla, se... Sa ti na shkun tekstin këtë njore... Më së shtimaj me të bobe. Ke njore... Parët! E ki bo, këta kur jenë punat e parët bërtasin. Po, parët, që ko parët. Parët! Edhe diçka dje, kur më ke ma bo në ftesën për emision, kur ma ke bo, përshëndetje Leutrim Jaroni, atë, Po. kështu. Është mëra, ka menon që jam i Gjakovës, a çka o puna? Jaroni. Po, Ja, respekt për Qysh të Gjakovarët. Leutrim Jaroni, po. Kom qef edhe unë mi nguc ka pak Gjakovarët, edhe pse i nguci shumë. Po pes pare si jopim, Santiago zoti s'kemi Rosi pasur. pes pare si jopim. Ja, Santiago s'kemi Jo, që më thani. E, edhe qysh nuk ka ndodhë, edhe kena me bo kongën.